Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu nefandrojmë, ata e madhrojmë, për ti ndim dhe fale, kërkejmë salavatet dhe selamet për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem një dërgjim. Një ditë për ditëve, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem doli në gjami, të atërgonë muslimanve natën e kadrit, që jemi duke e prit në këto njët e bekuarat fundit. I po di musliman grindeshin në gjami, dhe duke i pajtu ata dhe duke i udhëzu që mos ngrindin me zveti për çështje të ndryshme, janë ngriti Allahu këtë dituri dhe tha, dola që t'ju tregoj kur është nata e kadrit, për Allahu ma mori këtë informat dhe këtë dituri. Dhe sahabet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë pas qëndrime të ndryshme për natën e kadrit, edhe pse Ubej ibn Kabi radiallahu anhu insistonte dhe pohon të se nata e kadrit është nata 27. Por, shumica djetarëve thonë që duhet të kërkojmë në 10-in e fundit. Pse kjo? Pse duhet të kërkojmë në 10-in e fundit? Për shkak që muslimoni të angazhohet me adhurimet për katëse në 10-in e fundit çdo ditë, me shpresë se në njërën për tyre të 10-in e fundit do tjetë nata e kadrit dhe do të fiton shpëblimin për Allahot. Dhe dhëtë kjo është një. E dyta, edhe teknikisht sot, me ndryshimin e fillimit të Ramazaneve prej vendit në vend, dikun mund me konata tek, dikun me konata qift, andaj 10-in e fundit krejt e kalon në adhurim, e sigurisht që kime mri natën e kadrit. Dhe dhëtë është fshe natën e kadrit prej besimtarve, që ata të punojnë ma shumë. Për shembull, nëse themi na se një thesar fshihet me një arë, dhe nuk e dim a është në fillimin e arës, apo në fundin e arës, në kraun e djathtë, apo në kraun e majtë. Qa bëjnë ata që e kërkojnë thesarin? I hinë në rënë ketë arës, e lavrejnë për me gjithë thesarin. Edhe nuk rjenë rëndë, edhe nuk lodhen, edhe ti, nëse donë me gjithë këtë thesar të mavë, një natë sa 1000 natë, një natë sa 83 vjetë, e 3 muaj e gjysmë, para me ndo, nëse të ka dhonë Allahu imër, me jetu 60 vjetë, 45 vjetë ke agjeru dhe ke kërru natën e katrit. Herë 1000, sa janë ato? Janë, do thot, 45.000 vjetë kiti, ymër i badeti. Që se ka kërkush në dynjo, kërkujt Allah nuk e azjat ymërin ka shumë, ty ta ka azjat nëse ti e fiton natën e katrit, e gjenë natën e katrit, e arin natën e katrit, a këtë e bën nëse 10-in e fundit vazhdimisht e kalon në i badet, në namaznat, në të uve istikfar, në dua, në Kur'an, në dhikr, e kështu më rafë. E lusim Allahu në gjelal, në mundësoj që të arinë natën e kadrit, dhe e bëjmë duan që në kam supe nga meri, së Allahu a.s. më ka thonë, Allahumma inna ke afuvun, kerimun, të hibbul afefafu anni, o Allah, ti e falësi, e dënë falën, je fisniku dhe bujari, andaj në falë neve. Wassalamu alaikum, wa rahmatullahi, wa barakatuh.